para se me qyrë që të video, deshta mi thonë, qysh me bo share channelin tem në Facebook, dhe se shumë pytje, ej, qysh me bo share, qysh me bo share, tash ju spjegoj qysh me bo share, ose ma mirë e ollo në description post për fundi qësaj videos, ku e këshirja ty që është faqja e me Facebookit, e qesë edhe faqen tem të YouTube-es, edhe ju veç i klikoni ato, e bëni të në copy, edhe e qitni në faqen e juj në Facebook. Edhe qa që është filozofia e kësaj share, s'kini nevoj me hi aty me prej kur gjo heq, edhe këshirni që të video u konë shumë interesant. Alo? Po, unë jam. Po. Ndiko, i mora ato paret, kreti kom kry, mës asine, mës të ndim. Kreti paret i kom marrë. U kryoj problem. Ska me problem, ej, kusht merë pare mu, duhet mi këthy, nëse si këthen qaq, i këthen 3 herë ma shumë. Ajde u po. Ajde shihem u kry problemi, flej mirë. Shok! Ndikoni mirë. 5 milion euro jo kom jep një mafis më të madhe në Los Santos. Gafur Mafia. Nështë e a kini një zonin. Po, qka o problemi? Ja kom jep 5 milion edhe ka pas për mi këthy për 20 dit. Nuk mi ka këthy. E ka pas kamaten 15 milion edhe i kala pare cent të më cent. Se kom thonë t'il shoj u shtarë të mi me bo mësë mi e paret. Edhe mi ka e paret. Po tona e shini kretë qa u konë puna. Shumë u konë interesant. Kom pas tut mos pëm vrajnë, po fund e kom kry misionin qysh duhet, qyreni. Kujeni shok mirë sërët në Gamecast TV, unë jo meci, jom të luqë që GTA 5, edhe e kom një problem se jo kom jep do e dove kisha em në atë maj qëtu në Los Santos, 5 milion euro ju kom jep edhe u konë fjalla për mi mi këthy për 20 dit, po kanë kalu një muj mbi që ato 20 ditve, edhe tash na dona mi thirë, edhe ku marrë vesh prej do e dove që ata jonë qëtu në për qytet, po cilin, edhe jonë të mitë s'kanë ka me ikë, edhe tash veç ti thiri. Alo? Alo? Gafura e ti? Po unë jam, urna kush në telefon? Që e tu bo? Që i që tu neje me to shok në qytet. Po, a? Po. Që e kontre? A je në Los Santos? Bash që aty jo me një kafiq. Aha. Meci është? O, meci! Jo, së njofta pi zonit, nuk njofta tu pas ka ndryshu. Kur merë do pare, borç po ndryshot zoni e krejt ndryshot. Po, borç se kom ditu ne që i kime mi lyp që ka shpejt. Po, ti ja ki thonë për i zedit. Po, ama pak mundësia ti qysh... Qire gafi, meri ata njerëzit tu? Po. Edhe ta shunujem të shku të e i vendi ku ti kom dhonë paret? Që të kimi mi këthy, sot? Bash në qatë vend një? Që ta shunujem të shku në qatë vend? Ani okej okay, që one po munona me folj me të shok edhe që mui me mlet diqka vi aty. Nuk është ajo po mundona, po paret kimi pjedhë që ashtu që shiki marë? Pa tjetër, a? Pa tjetër ose prishe mune ti edhe t'ilshoj u shtartë. Aty m'ki për 5 minuta dheri dhejtë. U bo që une po shkoj të vendi që aty edhe mos bo t'une okay. Me t'thirë për 5 minuta. Jo, mos më t'thirë une vi me njerë se s'kom qef me hi. E, m'fallë se edhe e prisha kjerin mere edhe 1 milion ma shumë për kjerë. Që e prisha. Okej, okay. Kamata? Kamata, mos foli për kamat. Kamat okay, kur vjen që tu na folim. Okej, okay, s'o problem. E. Aty m'ki. Unë jo më të pritë që tu tash, veç pe gjoj një pozitë që tu të mirë, jaronat e mi ku me pritë gafurin edhe këta.
Një vend. Qa qëtu? Për parkirat i kjerin. Plazha, kur kush nuk din qka duhet mu bo qëtu, penziri i kalashin mos për bodi diqka. Edhe pi presim qëtu, këta duhet mu kon gjdo minut qëtu, po cilë na nervat veç më kan kap. Nervat më kan kap. Së muj mu me duru, ju më ka du me vrashit njeri qëtu që ka punën. Ju më ka du me jamar shpirtin. A du mu boj pasu, moj ti njeri, që po hejka buk, hamburger po hejka. A du mu boj pasun? Po jo, fol. Si tu ni, ha? Ta na merë na me ty veç ku mu marrë qëtash. Këtu me doj, do. Këtë, këtë, hadë, hadë. Ik. Ik. Guldin që shë kom drejsh, veç qërni, qërni qëto tabele. Qa po shkruun Meci. Tja bojmë edhe një is, is një pik nelt. Që është që koha po kalon shok, se cili minut që po kalon ka një milion. Bot ma shumë, edhe ma shumë. I kom për momentin 5 milion. Vesh ti, ti lo krejt sendet, une ta dim sakt sa miliona i kem në bank dëna me këqyr që është të që depozit me 00 yes 7 milioni kena komplet 7200.000 jena të i prit me orë këta du me thonë diku mbohen tëna diku 20 milion mbohen me borgj, nëse se merë borgjin atëre, une duhet mu marrë me ta këtu, kusho qaj me aeroplan, mos i ka qu që kë njerëzit me aeroplan që të una po më cilin, të une o ka vjen. Që kë, ja, alo nuk po të shra, qaj po të shra. Mirë, që tu mund është mu parkirat, që që tu? Dika parkirat, që aty parkirat. Aha, i paske pru edhe jaranat me veti, a? Po, erdhëm bashkë me këto. E paske marë shukin, e paske marë edhe kanin, e paske marë edhe beard gamer me veti, a? Këta janë bodyguardat e mi, njerë për njerë. A në nalën i që ty, a ka mundësi më nalën që ty? Po, vetëm t'lut na heke armën, t'lut na se i kom krejt armatosu, heke. Po, edhe këta i kanë armë, veç më saroni se qëtë ku jeni t'u ndajt ju, që ajo toka... Teknikrejt. U kryu, veç ajo toka ku jeni t'u ndajt është krejt me C4 shra e minirat me përfundi. Nese dikush li vret, veç një pull e ko me brek edhe tonë kena me shku n'ajrë. Oke, okay, hekni krejt artë, ljudna. Ktheu ti kani, rini vend kani, mos t'i vret se i dyshim t'je. Kusho ky, pse e ki qit masken? Eke, ju ljudna mos t'kap, eke, na i kena hek artë, meci, eke edhe ti t'u ndajt. Arm s'kena, i kena hek krejt. Eke. U bo. E, oke, okay. Tash mundemi mu marrë vesh. Qyshja e mirë. Mirë. Qau bo ka t'i puna aktivne, mos mu afroni qështu qe, rini se... Rini mra pa me, rini mos u afroni. Ti shuki këto na pak, ej, këtheu, këtheu, qa ashtu, qështu qe rini, qështu qe rini. Mos më delb mas, a pe thirë që t'shukrin me t'ndaj qëtu për para. Shuki ri, qatë ri, mos t'i vrit. Qa ashtu ri, qështu jena marrë vesh unë ndje. Jena marrë vesh për 20 dit, po mu s'kom mujt mi mbledh pari sa ti kom marrë. E tash i mura pak pi to shokve që i lypa ndim edhe ata mdimovën, tash mu i me t'i dhënë sa t'i kom, a edhe kamatën, apeluj për edhe tjetër. Që tash me jep me kamatë me krejt, se tona bot tona edhe ma shumë tona kamata, me bo mi t'i lunë, krejt paret mija centëm cent duesh me mi lash tu. Ani, okej, okay. Sa t'i kom kështu? Krejt une i kom që tash, tash t'i logariti, 13 milion krejt mi ki. 13? Po. Okej, okay, po t'i japi edhe 2 milion ma shumë, mo mos me pas pun me mu. U kry, si buna. Kani, okej, okay, kani mund është me shku në gepek, në bagaj, mi marrë dolar. U bose. Mi marrë 15 milion euro, edhe mi adhon necit. Që tu që, kesh i du paret, mos t'a prej ki pullën, se mos haroni, jo, kshirni ato banesat nelt, a pishirni që ato banesat nelt.
Edhe që të prona, krejt i kom njerëzit mi me snajpera në elë. Okej, problem zdojna. Shef, a mi dhonë më të e për ajo? 15 milion njëherë për njëherë. Okej. Që të qepë për i une? Hade, që ashtu? Krejt gold. Okay. Ma shumë du pare. Qa ashtu? Se kena shumë? Mblom me pare, mblom me pare. Okej. Okay. Qështu edhe mo 15 milion edhe mo mos me pas pun me ty. U kryve që ta prek ishtu kontinju se kjo so kam i logarit bashkë që shduhet. Miro. Po dhe në e falc. Ajde, ajde, 1 milion nuk ka bot. Ju kisha lut mu këthy qa i në vend që livriti që ty. Qa është të Beard Gamer qa ty qeri. Liridon këtheu t'luten. Nuk mu i këtë me njerë me t'jap, mu i ka 20.000 me t'jidhat. U kry, veç dhe t'bohet qëtu po ndalë në unë një vend. A t'dalë, ndalë njerë, mos i gjuj paret. Ndalë. Prit t'i marë ju njerë, atëre t'ja papet. Ndalë. Që është tu? Hajtë të rëjë, mos li vrit tash. Mira, prit tash. Mos li vrit se t'angulli thikën në qafë. Ja, me thika e kena kry. Shef, s'podon më pare ki. S'podon pare më kina? E, qërë ku e kom... Mos bëhet ma puna e madhe, që ku e kom bombe. Qëra, e kom bombe në dorë. Okej, okej, mos e gjuj, mos e gjuj. Qëre? Une e heka, heke edhe ti. Që ti paret? Ka një qiti. Shepo, kisë po do pare. Që ti pare se i nasho i krejtonve kom ju shu na i rështash. Që, mos gjuj, dhe se mos gjuj. Për të mos gjuj, ha. Qa ashtu? Mama se po më dhimën të në këta pare me t'i dhamë. S'kan qka mu të dhimë që ti mi ki bërë që të pare mu. E di, po këtë me njerë diqysh. Po okej, okay, s'o problem, okej. Okay. Edhe... Pare që jam morë t'i pimecit. Po tash më stim, tash më shë ma fell. Mu vytëm për me i marë, mu marë me do them në këtu në qytet. E krejt ata mi vjeve. Qete ku janë roga tona, bro? Jo më goj edhe juve rosta. Bon edhe rog, ka dal dale bon. Edhe roga jo vjeve. Po shef, po më thirin, policia po afrot, lera. Munë është më largu pak mu, shef. Munë është më largu vetëm kamit si mos shko se munë është me na minirat, me na qun hava. I ka edhe dy snajpa nelt, më lemroj këtë gjalli. Okej, mos livrit ma. Veç dy që i ki pa. Jan. Veç dy i pas kemi pa, ma shumë së mujna me identifiku. A t'i thiri këta ton? Jo, mos lukut, mo. Ju kisha me... lut mos me livrit ma shumë. Me mujt mja gjet në këtina, snajperisat mja myt, atër edhe këto e mjusim, so problem. Po, po, kolla jo është me fol. E ti marun e shtu paret, edhe mund dhe mu përshëndet qaj bodyguard ju të ka bon skleka. Po ushtrohet ma shumë për ty. Miro mi a gjojtu në një bombe me qunë havau në qëto. Jo, jo, më së gotë se kjo po ushtrohet. Kër ti laj me sapet në dytë, ty me të re. A një veç kanë të të. Pi ju tha mune, ju veç që tu që, kër ta këthejsh borgjin, do na munda mirë. Jo munda keqë. Do na munda mirë, me na që me kanipije, mund është me na qunë në strip club, ose... Jo, ka një pje, po e ki meritu mi ta blen një banes edhe me ta jep një kjer gold. Pa thua? Po. Ndallu okay, ishtë një minutë që qëto pare s'po më gjehen njëre. Shef, a mi anodhen? Nalja. Nali... Nalja njëre. Nali gati 2 milion njërë mbo. Mos po në rrem? Ma, një me mos po rrem dhe ti. A të kom rajtu në ty në i herë? Jo, së më kjera e kjo. Unë e veç parën te me du. Qyre, parja është e lakmushme. Parja është e lakmushme, mund është me thonë ma pak. E di une se parja e prish njerin, po... Qashtu o? Mund nuk më prish. Bird, a ka mundësi Beard Gamer mu këthy? Liridon, mos ose... libet Liridon. A ka mundësi me vazhdu me qatë transfert parëve a jo? Shef, povin, povin, shef! O, hati qatë mikrofon prej gojes që ta rasa bombe në goj. Edhe kur mos ki me folja, u more vesh. Mos jam këta batikardet e tu me shlepera mrapa. Unë e kom shumë njerëz. Okej, okej, okej.
shef edhe 2 sniperista majt janë. Që tash jetu mi transferu paret shumë bukur. Ok. Mos bëhet puna ma e keqe atë diçka, a u kuptum? O, në regull jem na. Ekipa jem, këta patrikardet e mi, e ngojnë fjallën tem. Mirë, 3 milion më bunë. Ok. Shifra po rritet. Edhe 12 milion të pikon. Shifra o të rritë shumë shpejt. Po më pëlqen, ndiko Gafur? Na. Mu bërën 4 milion, mos shkoj ma në eltë, po ti marrë qëtash 10 milion. Po? E 5 milion mi këthen në kere. Do me thonë 4 milion ti ku më dhonë? Tash mu kanë bo 5 milion, edhe 5 kimi mi jep kesh, edhe të na dutë që tu te progena mi pas sa i vinë për një, 2 milion bën një te progena po? Jo, 1 milion bën. 2 milion ndo këtë bën. Ok, 2 milion për lënë. Teni 10, gjere, edhe 10 teni 10 i du që tu. 10 teni 10? Po, 10 teni 10 i du Gafur. Me ti parkirat që tu, a? Që tu që kimi mi parkirat 10 teni 10. Ok. Do me thonë 5 ti këmë dhonë edhe po, 5. Po, do që me t'jonë mu janë në përqit qytet. Okej, okay, në regu. Ty edhe banden tënde. E prata, edhe, e di se tona ki pun që tu që ofër me këtë njerin që tu që e ka magazinën kini me fol, po mu kini me mlon me shku. Tona ju folni me to. Okej, okay. Duhet na me bo një biset masi ta krym borgjin edhe mu këthy prapë. Ndalu me që to pare njere. Ndalu me qëtë pare njerën. Ndalu kani. Ndalu me qëtë pare. Po, ndalu. Ndalu me qëtë pare njerën. A ka mundësi që tu? Mi pa që tu kohë që kjo ceva mi pa te një zeqat. Një zeqat. A u kryjnë e? Jo, su kryjnë, po qitë mi te një zeqat njerën. Ama për sigurim, qëre, për sigurim, masis po beson, qitja dy copa qëtu. Qëtu që? Po, qëtu dy copa. Drejtoja qëtu. Prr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 r
pyt, mo. Ej. Ikni atje. Çe ku e ki një çe dy copa. Nal. Tash çe. Nuk jam fals, nuk jam. Vesh ti ta bëj një krug kështu. Okej. Okay. Mir. A janë të mirë. Miro, krejt. Dy, okay. Dy lej shtu, për sigurim. Ej, largohu gafur, mos mu afro. Mos mu afro. Larga tje. Edhe, a ka mundësimi anis, o pet me që transfer të pareve. Kani, mund është me vazhdo. Këtheu ti, Jaran, këtheu në basë se ta futa bombe në ftyrë. Mos t'i vresë. E kumlon, jo, e kumlon ato mundet me shkuaj, nuk vje mo. A shkoj ai mu marr vesh me ata tjera? Jo, vetëm une, i lash leje shukit me shku, mund qujt nuj atje. Ano, dhe që, une e mysi që tash me një atë. Vama, mos e myt. Okej, okay, pella. Mos e myt. Nuk dojmë probleme. Ai nuk bën kur gjo, mos u tuk. Mirë. Oshtë i sigurt pime. Une... Nuk di une që a mbon mu as mbon ajo është në shaj, veç ta dini. Po, sniperisht jo. E ka pikën për mi kryaj. Ne. Ajo është në shaj, toni jeni në shaj. 8 milion edhe 2 milion, veç i kësha lut mund dal njera që ta shupet edhe një transfer 2 milion që i të me bo. Ka një mund është mund nalë. Miro, tash miro. Apo të vazhdo, po. Okej, okay, vazhdo ka një. E paske që truprojet fort. E kom për qefi këto e paguj 2 milion muje paguj. Që kjo kontabilist, ha? Ma i mirë se kontabilist, jo. E, mirë. Ndallu njerë se së kam bin paret. Ndallu kam... Shep, atë vras. Qështa? Mos të folim që tona ma shumë, jo, ma shumë ku shkondin ku me vra, e ku shkondin s'ku me vra. Vazhdo, edhe 1.200.000 i ki. Edhe ta krym që t'muhabet. Mos të shkoj ma atona. Edhe te teni zeq ati që asë këtu ma si i morësht. Po. Mos lidhë mo punë në kese, ku ka i rrezikë. Me këto mo, du mu marrë vesh mirë, mu përshëndet mirë, edhe mo kur me këto jo. E, mirë. Prit në alunjere se së qënë të marrë transferi. Beard Gamer të kisha lutë mu këthuj, mos me boli vizje, kur fare, se veq e...
Veç e qaj dore në elte dhe këta shkojnë, hadë edhe 700.000 shpejt. Edhe 700.000? Mbledhët në tokë, se ato pare janë. I mbledhët? Mbledhët ato. A ka këtu po? Lutem me cim mbledhët e ato në tokë që e ki. Qasht. Parja jem, parja jem në qujtë në tokë, i vënona shumë. Jepja tash mujsh me vazhdo kani. Qashtu. Veç u bon 10 milion, mundesh mundal. Okej, okay, nalu kani. As një cent ma shumë s'duhot mi ajap këti. Ska dert, shkun pak ma shumë, po ska dert. Okej, okay. Mundesh tash... Mundesh 8-10 qatë. Opa, opa, po. Veç mës livret, veç mës livret. Veç mës livret. As ti, as ti, as ti, as ti, e ke armën, e ke armën. Ule dorën, Birgi. Mosu nxe, Birg, mosu nxe. Op, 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 ka dole. Une tash edhe pak du me shku, qit i kjeret aty? Qit ja 8-10-at. Qit i kjeret aty? Kani... Shef, shef. Urna. Duta mos pa na trap, tam këti. Jo, kë nuk të nga. Qa thes, Niva? Tash, tash, ni parfim të mire ki. Po të vjera. Lej qdo, lej qdo. Teni zeqa, miro, 2-4, gjatë... Mira, në regull jem. Tash ju dytë, me cit lutem ule armën, kera me shku mu marrë vesh me këta dytë këtu, dhe me një qoshin okay, magazin. Okej, shkoni mu marrë... Qërja ta të folë aty për mu. Ska në me folë edhe shumë, këta mendojnë se më shku. Ej! Hajde urna. A si, deshta mi u përshëndet edhe me thonë shumë i shkon mirë me që ku mbo biznis me juve. Na s'jena t'knoqen me ty, kështu që mundemi mu përshëndet okay, mirë edhe më mësë anja, me pas punë me ty. Si me najt ju mus me livri që aty 2-3 me najt një vend. S'ka më okay, biznes me ty. Vëtëm armën heke t'luta, o, oh, o! Oh. O, oh, qa, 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 e mësë tutës është kjo armë. A, se posh, është me ujë, a? Nuk është me ujë, është me bombe. A ta vrasë, u. është me oh, bombe. Ti, ullu poshtë, ullu poshtë, ullu poshtë ti. Ullu poshtë kani. Ullu mësë livrit. Qashtu, ma s'ka besim në mafi, s'ka besim, ikim. Shok, e kini pa edhe vetë qashtu që shdut me bo biznis, gjithë kur bo një biznis i eliminoni tëna, kur fitoni edhe biznisi është kry me sukses, jena dal fil, më fitim edhe këta s'kan mos që ka me lyp. Shok, ma mërmendja si u ka pëlqy që kjo video, që kjo reket i mecit, mos rroni me bo share, mos rroni me bo like, mos rroni me komentu, mos rroni me bo subscribe. E ju dojna, ju dojna shumë krejt na, shka linkat, jemi. Linkat e në description i kini posht edhe shijem video në arshme.